Se nuk e di gjithkush, se nënë nuk ka se nëna. Nuk ka të mblome. Sot, kur ta përmeni, i dashën në evlade. Po unë babë s'kom pas, krejt familjen qatë nënë kom pas. Po është na, kur i nish në gjinën, të thirë babë, e vëllau. Veç kur një jetë teme, fjalën që kom këthy. I thot nënës, hajde me dalë. Dhe t'ja vëlloj dy herë zbona nuse. Kush nuk e dhe nënën, atë Zotin nuk e dhe. Vëlloj jetën jo të mirë kur. Vëlloj, qikat më duhen, djemt nuk më duhen që ashtë. Po, unë nuk muj mi largu. A po kanë thënë emrin edhe mbiemrin, kush je, prej kahit? Unë jom i Sferkës, Halit Gjema, i Sferkës Gashi. Sa vjeçar je bac? 81. 81 vjeçar. Po. Bac i lindun e i rritun qëtu në Sferkë. Ha? I lindun edhe i rritun në Sferkë, apo? Jo, vallaj. E i ka, e qysh? Unë, ka dek baba, më ka lënë mas motit. E, tani, nona i ka pas 2 vjetë që orë nusë. Sa atëherë, Vetë vetë je, ha? ata janë martu pleq atëherë. Vish, jepja qikën, kom jarani, haj. Atëherë, a ku koha, e kanë dasht njerin, baba jem e kish pas i djalë, për para. E kish pas dek, e jetë pa, Pa djem. pa familje, pa djem, qika po, e djem ju, e atëherë, qohet a joni, e shkon të njën në shkollë, si thonë tash. E i thot qështu qështu a mirë, thot jepja qikën, pasuninë e ko të mirë, një këtere kom të hale edhe, pensi kom që atje. E, ja jep, kur bëhet një masmat, leje jone, kur bëhen 2 vjetë, des baba. Se bëhet des baba? Pe gjerit, të maqëm. Sa vjeçar ai? Po një 60, 60. E, kur des, vjen babgjyshi, baba i nonës, i thot nonës, hajde me dalë. Dhe t'ja vëlloj dy herë zbona nuse, do me nej qitu. E me babgjyshi me veti, e qënë atje në shkollë ta shpithu. Atëherë i kanë thonë Millanaveq. E qënë atje, e nona rrit 3 vjetë atje. Me ka në e ki nona? Me babë e me vlla, familjet babë. Mas 3 vjete, të një orë doja, vllavi nonës, e ka nej këtu, të jëmë bone 13 vjetë. Kur jëmë bone 13 vjetë, i ka dek baba ati. Pa duhet me shku të një, e a shkoj atje, të një një metë që ashtu. Vetën e, Ata e ke pas një babgjysh të ditur, a ka e ke? Jo, babgjysh, babën e nonës. E këtu te baba e? Ja, këtu s'kom pas kërkon. As naj motra, Heq, motra po tri. a të martume? Të martuar krejt, të moqme. E, A ka no arë që ato me të pasaj e ko një vëllin këtë? Kush? Motra. Po, më qysh ja. Atje këtu e kanë ditë dojën, si vllat vetin, si më kanë rritë. E, me hekia gjithë, nona më ka arnu 80 vjetë, e a dek tani. Ta shikon, Qysh, qysh, tash ty ka rrit doja. Po, Dhe i sa vjetë ke jetu me vlla, me dojën? Me dojën ku më jetu 13 vjetë. Dhe mas 13 vjetë 3 vjetë ku më atje, tani doja ka ne këtu. Bashkë me dojën. Po. Ka martu doja, ka ku kujdes. Jo, martu s'më ko, po doja, kur a shkua një, në mas 13 vjetë, nona më ka zonë nuse. Se unë të një rritë, a më isha me punu. 13 vjetë je pas ku të ndonë nona nuse. E, kur i kom bo, 5, asi, 18 jam martu. E, ti 13 kur i pati veç ka feju. Po, A e ke pas shtirë, ba? Ha? A ke pas shtirë? Jo, Jetën. valla jetën jo të mirë kur. Me punë, me të ka të livraj shumë, me përmen. E me ki, e të ka molle, e s'mu isha me përthaku, e me Serbi, parezi tokës, dupla, e i vetën, jo, nuk ku mujt me jetu. A ka mujt naj, a ka një mund naj kush? A ke pas djemt mi gjallarve, mi gjallarve? Valla jo, do i kom pos ka gjatë lartë, veç shaku mujve. Kom pos qef atëherë, koshna, kur i nish në gjinën, të thirë babë, e. E vllau. Po tash, kërkush kërkun s'pe dal. A ardhë koha, jeta a ardhë e mirë shumë. Po, dashnia a hu. Kena pas dashni për po. Ha? Po, ta kisha pas një vlla. Po tash p'i shoh djemt, që s'pa duan vlla. Që po ta me mena, pse ka ndryshu kohë? Nuk po duhen vllau me vllau. Tash ka ndryshu koha se veç qatë familje të vetë pe don, edhe nuk e don as nonën, as babën, as vllanë, as kojshijen. Të njerë rri shumë nëpër oda, tash veç me nejnë sa ka, se Bas, po, po thu që kur i pote 18 vjetë, A, po, a ke pas ku me nejt, shpinë tonë? Vallo, shpijën teme kum pas sahi, edhe për para, baba i kish pas punë të mirë, jënë konë dhe e kanë slimot, e para shpije jemja ish konë serë, e gurit, se me rrasa, me dhëqe. E, e para shpije jemja e gurit zverë, po, unë të një meta jetim, i vetën, tu e ka molle, s'më isha me punu, nuk kum jetu mirë, se unë kum qenë me thonë kum jetu mirë. Pasi që të erdh nusja, a, a, u për, a ti krah në punë shpisë, jo me punu naj tokë, naj bashqe, naj sen. Po, po, ka punu edhe ajo, e kena punu, po ajo u smu herë. E unë, jam ko njeri që vallohi, jo që pa thumën, vi që të ka thunin me vetë, kujt keqe si kom bo, vish mirë. E mu smu gruja, me lëshu s'mujsha, e kom bo qashtu, Se qka pa gru? në për doktor, ish kom pi zemrë likë herë, atëherë nuk, nuk kish mjek me bo operacion në zemër, të një thmi i boni 5 a 6, po gjithë me smuje. Sot jam, sot që ta. Katër djem e katër qika i kom po. Po tash e kom veç dy djem e dy qika. Se batë sa kanë ndodhë me ata tjerë? Valloj edhe ata, joni zara puna nonës vetë, për zemra dek. Joni kështu, për smu jam në Zagreb e në Beograd e kom pas. E një qikë, edhe ajo jë lëshu gjak i deq. E tash i kom dy djem e dy qikë. Pas ma shumë ke bo mas djemve, a mas qikave? Vallohi, nuk kom dit mi do se e vlan. Vallohi, qikat më duan, djemt nuk më duan që ashtë Po, unë nuk muj mi largu. Se po tu nuk dojnë djemë tash, tash ta dojnë pa ata se shprehin. Mara vallohi, shihet puna, krejt, herë. Të njerë kanë thonë, me ta këthuj djali fjallën, ma keq nuk ko. Vallohi mu nona, më ka rrit të mas moti, ka nej me mu. Pasha zote me këqyrë s'ko muj, kum pas fukaralla. Nuk ka bo sa po. Vish kur një jetë teme, fjallën që kum këthuj. Edhe e kum pas djalin smut edhe nonën. E, erë një grua ka i shive, tha, mos u mërzit, tha, nona plak, tha shisholla, dhe djali e quhet nona. Se nonë s'ka mua, djem boja pet, edhe djali a dhe, nona a qu, edhe më koj kënojë. Edhe mërzimat mua dhe, nuk kum pas në botë, si kur më ka dek nona. Se nuk e di gjithë kush, se nonë nuk ka si nona. Nona njëherë nën muj manë barë, të lanë, në në rënë, këtë njëherë ka pas pelena, jo papersa, me alo me dorë, me i shy. E, ato janë nona, kush nuk e dhe nonën, atë zotin nuk e dhe. Që sa ka dik nona? Vallohi, po, nga 40 vjetë. Po t'je mërzit pata? Vallohi, jo mërzit, veç jënë kohë të mblo me. Sot, kur ta përmeni, i dashën u avlade. Po unë e babë s'kom pas, krejt familjen që atë nonën e kom pas. Edhe nonën e mirë, jo që me thonë, Po përmendet, më ka thonë. A ja mon me naj llaf, naj këshillë që ta ka dhonë? Po, po, ja mon. Nona, janë do lula, nuk o vera se mu edhe më ju gjetë. Janë do lula, të bardha, tash. E, e nuki nona i qasi lule. Aja, veç fletë, i kish pas të bardha. E, krejt e zezë. Tha qyre bir? Tha kur të hup marrja. Se marrja i ma tana, marrja ma nërë, marrja ma burrnia. Si të vje marrë, që s'ki marrë, ti më nërë me thonë si mua, tërë pa thonë, dhe të dhanë. E, tha, që kjo lule, kur të hup marrja, bëhet e bardhë. Tash, i gjoja të lula, rrallë ka një ka një pikë të zezë. Se krejt janë zbardhu. E me qato ju bëj gjenë vebeli, që fjala nonës e vërtet. Edhe më ka thonë, vallaj marabir, ki me ble ujt me pi me pare. Vallaj, nonë, thash. Unë të besoj ty të kom nonë, po s'ma merr menja. Sot, a pe blejmë ujt, se pe paguën, më së uj, a e blejnë. Edhe më ka thonë ki me folë me gisht, sot pa foli me gisht. Vallaj që të mi ka thonë nonë. Pra për me peshu krejt, e peshon qaja e marrë, që ja hup marrë. Kur nuk ki marrë, ti s'ki kurgjo. Pse ka hup respekti i fëmijëve ndaj prindit? A? Respekti i fëmijëve ndaj prindit, pse ka hup? Respekti i primit, i, i, fëmi, i, i fëmijës nga të prindit nuk i hup kurrë. Po i babës e i nonës, i vllaut, i ka hup i babës e i nonës. Pse ba? Kanë morë mas fëmijëve, mas kojte, kanë thonë plesht, se unë kum ne edhe në përvëz ashtu. Kanë thonë plesht, Ramadan Shabani, a ku nëtë, a ku plak i Kosovë, në të keni një zonë. Edhe, janë orë shokët me thirë, me shku në Marim. Kanë orë me thirë me shku në Marim, i ka, a janë orë në kullë. Ka thonë, a pa vjet ti, A unë, unë pa rri. Tha, më nash si unë s'pa shkoj, ma tha si pa shkoj. Shok, tha, po ka këmi ka bu, kjo ka ka tranu, tha, e qysh, tha, kush dry për Ramazan, tha me konë fole, tha me kojë. Tha me orë kojë, tha, ma hu burrnia, burrnia dhe kojtja, bash nuk shkoj. As njerëzimi e kojta bash nuk shkoj. Kush ka njerëzim, do të me hup kojtën. Do të me punu e me gjallnu, po jo me këqyrë, me vjedhë, me rrejte, me bo sene të këqija. Po me ru njerë. Që martove, a, a mujte me përmirësu jetën, ja nis me punu? Vallaj punojsha, po jetesë të mirë s'ku mujtë me bo. Se Serbia, pare e zitu këtë nenë, u duke me lo, pare... Me gjohë me tu. Veç me bujqësi. Veç me bujqësi. Edhe më ka ardhë reni, të një kum pa ko pak mjeshtërie, nër mje punëve. E kështë i punu, S'po muj me thonë, se po më vjen zor, veç të vllaznit tonë qetër fe. Se unë, musliman e katolik, unë nuk thom, po thom vllaznim. Se nuk duhet me pas dallim pi komi. E kum punu unë me do shok të një katolik. Të një ati i pëlqeva fort. Edhe ai më tha, hajde në Zvicër. E vallaj nuk jem shku, sot puna nonës, si nona kish hup të rritë me për mu, edhe me nej pa mu. E kum hek këtë. Me pa shku në Zvicër, me pa kushte i kishe bo bile pak ma mirë. Po i kisha bo shumë, sa i shoki jem, ka pas bo, sa do miliarder, Ma, ma i forti, Muhamet Sadiki, bashkë me të jena ku, aja shku, unë s'jam shku, se nuk ku mujt me ja kthy shpinën nonës, se ka nej me mu të më të. Vajtë s'ka shti fëmi një ke martu, që i ka të dhe djalë, Vallaj jo. Unë, një djalë e kom të martu, njoni hala o pa martu. Qikat janë të martune dyja, jona o jashtë, edhe bile edhe qikën e ka doktor rritë, e jona është këtu. Sënë ato. Për cilën qikë je mërzit ma s'forti kur e ke dhënë? Wallahi kur s'jom mërzit kur i kom bo. Veç kur më kanë dhe. Se Perënia ka thonë, edhe kjo është tradit, mu qika është e huja. Evladi yti po, po me ty s'un jeton. Veç mu mërzit, si ta gjonë dishka, e mos me pas probleme. E të loshe. Ha? Qa ndodhi që të vdishin dy qika? Vallahi, jona a kon e vogël, e jona a kon që të në vëlljakë shkune. E, unë e ajo qikë, ka lonë shemëll, se dhe përmenin vëlljoki, Shqipe ja ka pas emnin. Edhe djemë të Londrës, Më përqofin, sot, e vitë të unë shkaj të tha, e vjehrra saj, ka mej të vorri aty, kush e di sa se e ka shpijën nga që aty, tha, edhe më ka thonë, tha, unë, a shku gruja jem, a ku gjallë atëherë, a shku, aty kur a dek qika, a so i bike munim, kjo a ku e forë, ka bon sabër, Tha Zuf, tha he, tha pse pa të bje munim, tha qyre, kjo a ko qika jote, po a ko jeta jeme, që kur fjallën s'ma ka këthej. E, me mujtë njeri, më nëru o mirë. Nërë me po. Mi tana o nërë. Çfarë këshille bacë jau kishe dhonë krejt atyve? Ha? Çfarë këshille jau kishe dhonë trive sot? Unë trive ju kisha dhonë me dashtë shoq e shoqe. Edhe me pas dashni, edhe mos me lu, me ftyrë të huj, me morë femnën me bojtë tri dit, e me lshu e me ja morë ftyrën. Sa tash po ndodhin si sa? Ha? Tash po ndodhin që to, a? Po dhe fort, jo shë jo pak. Edhe mi respektu prindrit, domethënë. Po, edhe qyre, aj, i kish pas rrit një djalë, një miq i veti. Edhe, kur u martu, tash pe lypin denë tonë, kërkur s'rri bashkë. Kur u martu, i tha gruës, tha fisnike, na s'un jetojmë me këta, na jem tre rob. Veç nonën e kish pas, edhe motrat, ato motrat shkojnë. Tha na jem tre rob, këta 30 e kem pasuninë për gjymë. Se këtu njëherë, vllazni ju ka ro, djem bon sa do. E, tha, pa do, aja tha ju. Aja tha po, tha po, pa do. Ky kur u çu n'sabah, tha mi çu në shpi t'vet se nuk o për mu kjo. Kur e mur qetrën, tha, di për shka kom çu atë gru? Vallaj, tha, nuk e di. Tha, më tha, i ke me nej me këta. Tha, ja, për shumë edhe mu. Tha, pse? Tha, unë nuk muj me dalë me jo dhe hollë kërë gjevap, se atëherë në konë femnat e mshelta. Tha, me jo dhe gjevap, Me thonë, tha, nuk o këtu, o këtu, tha, edhe ato e ka mojtë e kanë me i bashkë, të një ndo, kër janë bo djemë. E tash, kërkush nuk rri bashkë. Veç me gru të vetë, ko që e me ko, as se dënonën, as babën, as kajshijën. Tash veç me ra dhe ka dashë me se kajshit veç në sakak, se s'un i sheh. E qysh e? Vetë ma mirë, ma shumë dashni, po thu që ka pas të njëherë se sa së. Bashkësi ka pas të njëherë, gjithë këna nej bashkë. Edhe të ka dashë nipi e daja e vllave, tash që një ditë më veti një plak. Kur si me që maj tha, ty pa të thojnë këtu që pa din, tha, do me të vetë dishka. Tha çfarë, tha Rifat Berisha, tha, aj, Tahir Berisha, tha, aj më ka qëllu, thana, tha është dyve po, e një ju. Tha, qysh unë doj pleqni, e ti po dhe me kesh Tahir Berisha. Tha shpo, Tha pse? Tha është Tahir Berisha që ka thonë kur të lexo gazetën. Gjyshja, kem liri. Thash, ajo doli. Që ka thonë, kur të bëhet femna jonë ambasadore, kem liri. Thash, ajo doli. Që ka thonë, ta dojmë shoqe shoqin, se s'po do. Thash, atëherë këna dhashtë pak, e tash e ma dha dorën e kjo. Tha, unë dorën se e qëllova. E me mujtë e me dashtë shoqe shoqin, me pas nder, me pas besë, me pas ftyrë, se vallahi nuk bon me ia marrë ftyrën dikuj, me lëshua, me lëshua, këqyre mirë, edhe ma su kalim.